Mirëmbrëma, se keni ardhur në Shqip në DritareTv, një nga ngjarjet që ka shenjuar javën e kaluar, një nga ngjarjet që ka tronditur opinionin ndërkombëtar, është lufta e Gazës, është çfarë po ndodh në Izrael. Kam të ftuar sot ambasadorin e Izraelit në Shqipëri, është zoti Noal Gal-Gendler, kënaqësi që ju kam. It's a pleasure, madam. Në Izrael ka luftë. Kush e nisi dhe pse? Hamas, terrorist organization that control Gaza Strip for several years. This time the excuse was Jerusalem, but it's not the first war. Every 2-3 years we have the same story on different excuses. Ishte Hamasi, një organizatë terroriste që ka kohë që kontrollon rripin e Gazës për shumë vitesh tashmë. Kësaj radhe ishte Jeruzalemi, por kjo nuk është lufta e parë, çdo 2-3 vjet kjo punë është. And it's worth to mention that Hamas doesn't recognize even the Palestinian Authority that control Judea and Samaria, and they act as a different or the only power in the Gaza Strip, as like a mini state, like a government. Në fakt, vlen të përmendet se Hamasi nuk njeh as autoritetet palestineze. Ata kontrollojnë Gjudën dhe Samarin dhe veprojnë si një lloj autoriteti në vetvete. Le të themi si një lloj ministrie e qeverisë. Kush nisi të godasi pari me raketa? Hamas was the first to shoot, and in my opinion, first or second is not so important. Important is to see how they do it. They shoot. They protect themselves by human shields. They shoot the rockets from schools, hospitals, places that are crowded with people. This is one thing. And they shoot it on cities in order to kill civilians in Israel. This is a double war crime. You protect yourself with people as human shields, and you try to kill innocent civilians. Ishte Hamasi ai që filloi i pari. Megjithatë nuk është e rëndësishme se kush filloi i pari apo i dyti. Është e rëndësishme se si veprojnë ata. Ata në fakt mbrohen përmes mburojave njerëzore, për këtë arsye i nisin, i godasin raketat nga vende të populluara si shkollat, spitalet dhe shënjestrojnë qytetet e mëdha, duke pasur për qëllim të vrasin sa më shumë civil. Kjo në fakt është një krim i dyfisht lufte. Mbrojtja me mburoja njerëzore dhe vrasja e civilëve. It has a very good logic or very good reasons from their side, because they know that we will not attack launchers that are situated within civilians in the Gaza. Dhe ata kanë në fakt një goxha logjik, kanë një arsye pse e bëjnë këtë, sepse ata e dinë se ne nuk do të shënjestrojmë civilët në Gazë. Because with our technology to destroy the launcher after one missile is launched is very easy thing to do, but you have to understand that the consequences might be very dire if you shoot into civilian centers in the Gaza. Sepse mund të jetë shumë e thjeshtë të kundërveprosh momentin që të hedhin një raket. Çështja është që pasojat mund të jenë shumë të rënda në rripin e Gazës. Ndërkohë që flasim, ju lutem regjia të më shoqëroj me disa nga pamjet që kemi në të operacionit rojeve të murit. Si quhet operacioni, i cili nis në 15 maj 2021 dhe do doja të na shoqëronit me të gjitha çfarë fotosh dhe planesh kemi. Për shembull, në këtë plan është një raket e hedhur nga Izraeli. No, this is by Hamas. Po, një raket e hedhur nga Hamasi, ndjes në Izrael. Dhe të tjera plane si këto, sepse ajo çfarë po është së fundmi duke u folur është që po goditen nga Izraeli njerëz të pambrojtur, palestinez të pambrojtur. Ndërkohë që planet e çfarë ka ndodhur në Izrael pak po komentohen. You don't see, but it happens. It happens often. We suffered from about in between 200 to 800 rockets per day on civilian
centers, but we are lucky in the sense that we developed some years ago what we call the Iron Dome, in order to protect us from missiles. The success of the Iron Dome that intercepts 90% plus of the missiles prevents heavy damage and destruction in Israel itself. Po, është e vërtet, ju nuk shihni shumë çfarë ndodh në Izrael, por në fakt po ndodh. Domethënë Izraeli goditet nga 200-300 raketa në ditë, të cilat të gjitha shënjestrojnë qendra civile, por ne jemi me fat se ne para disa vjetësh kemi zhvilluar një sistem të mbrojtjes nga raketat, i cili mundet të identifikojë 90% të raketave që na godasin. Për këtë arsye kemi një mundësi, le të themi, parandalimi apo mbrojtjeje. Në fakt, çfarë ndodh në këtë plan? Duket si përplasje, ju po qëlloni raketat e Hamasit. What you see here is classical. They shoot rockets and the Iron Dome shoot mini missiles in order to intercept the rockets while they are in the air. Ajo që ndodh është domethënë Hamas hedh raketat e veta dhe ne nisim këtë sistemin ton për të identifikuar gjatë kohës që ato janë në ajër. Nobody in the world has this technology. Është një teknologji që nuk e ka askush tjetër në botë. The success rate is 90% plus. Shkalla e suksesit të kësaj teknologjie është 90+%. The system can calculate not to intercept every missile if it sees that it goes into vacant places that there are no cities in. Pra, ky lloj sistemi na ndihmon të identifikojmë për shembull cilat janë raketat që shënjestrojnë vende, të themi, djerr, ku nuk ka jetë, ku nuk ka asgjë. And of course, the people are warned by a special system to go into shelters where this missile should land, if they land. Kështu që sistemi ka një lloj mënyre të njoftimit të njerëzve se ku duhet të shkojnë ato qendrat e mbrojtura, të themi, nëse ne nuk arrim të eliminojmë dot, domethënë nëse ato godasin. To sum it up, because of this system, in spite of the fact that 3,000 missiles plus were shot at us, if I'm not mistaken, today 8 Israelis were killed. Atëherë që ta përmbledh, domethënë, fal kësaj teknologjie, këtij sistemi, nga 3.000 e ca raketa të goditura nga Hamasi, sot kemi, në mos gaboj, 8 izraelit që kanë humbur jetën. Out of these 8, by the way, 2 ladies died because they fell on their way to the shelter. Dhe në fakt nga këta 8 izraelit që u goditën, ndoshta unë bëra gabim më herët, vetëm 2 zonja kanë humbur jetën sepse ranë gjatë rrugës për tek këto qendrat e mbrojtura. So the protection system works very well and we don't have to apologize about it. Sistemi ynë i mbrojtjes funksionon shumë mirë dhe nuk është se duhet kërkojmë ndjes për këtë. Ndërkohë, Hamasi si furnizohet? Nga I merr këto raketa? This is very good question. There are 2 sources. One source is Iran. They smuggle it from the Sinai Egyptian peninsula with tunnels into Gaza. And the other source is local production. Është pyetje shumë e vënd në fakt. Një burim furnizimi me raketa është Irani, ata I kontrabandojnë përmes tunelesh të nëndeshme deri në Gaza, dhe burimi I dytë janë raketat e prodhuara në vend. In the recent years, the Egyptians restricted or controlled very much the tunnels, and less products are smuggled into the Gaza. And we feel that by attacking the infrastructure that was built for so many years in order to produce locally the missiles, by attacking it during this operation, we will hamper the efforts of the Hamas in the future to produce more and more missiles and rockets.
Në fakt, kohët e fundit, Egjipti është duke i kontrolluar, duke i kufizuar shumë më tepër tunelet që përmenda më herët të nëndenshme të furnizimit, kështu që duke sjellë gjithmonë më pak furnizime për Gazën. Por ne besojmë se duke atakuar, duke shënjestruar infrastrukturën që shërben në vend për prodhimin e raketave, ne do ta pengojmë Hamasin, i cili do të prodhojë më pak të tilla në të ardhmen. Ndërkohë, edhe nga pala tjetër, flitet për një numër të lartë të vrarësh, dhe ju keni qelluar, Izraeli ka qelluar dhe ka targetuar pikërisht pallatin e medias në Gaza. Pse atë? The media building was not a media building, it was partly a media building, but we know that there were some offices and apartments of Hamas people in the building taking shelter under the wings of the media. Nuk është tamam pallati apo ndërtesa e medias, ishte pjesërisht e medias. Ne kishim informacione se aty kishte zyra dhe apartamente të përdorura nga Hamasi si një lloj mburoje. Domethënë ata fshiheshin, le të themi, në emrin apo krahët e medias. Nobody in Israel would dare to attack journalists or media people for no reason. And we informed them that they have to evacuate the building because the building they are in is of danger to us. Askush në Izrael nuk do të merrte guximin të sulmonte gazetar apo njerëz të medias. Për këtë arsye, ne i njoftuam paraprakisht të evakuonin ndërtesën, sepse ajo ndërtesë përbënte rrezik për ne. Si funksionon në momenti që ju lajmëroni që njerëzit të largohen sepse ndërtesa do bombardohet? Qarkulloi gjithandej një lajm kur një administrator i një pallati fliste në telefon me forcat e ushtrisë izraelite për tu lajmëruar se duhet të largonte menjëherë banorët. So it is a very sophisticated system. It begins with telephone calls. We have the numbers of most of the people in the building, so we warn them, in a short time you have to leave the building. More important is what we call knock the roof. Knock the roof is a demo missile, not a real missile, is sent to the building, it knocks the corner of the roof, make a big noise, and then there is a loudspeakers, tell them, leave the building. We do it 1 hour in advance, minimum, and it works very well. Never that we have done it and people stayed in the building. It was very clear that they need to leave. No army in the world. Just a moment. Can you just a moment for Albanian? Është një sistem shumë i sofistikuar në fakt. Ne arrim të njoftojmë njerëzit në ndërtesë brenda një kohe shumë të shkurtër. Fillon me telefonata, çka është e rëndësishme, ne kemi numrat e telefonave të shumicës së personave në godina dhe pas telefonatave fillon ajo që në anglisht quhet knock the roof, si më thën godet troket çatin e një ndërtese. Fillon me një raketë demonstrimi, jo reale, e cila prodhon një zhurmë shumë të madhe dhe njerëzit kanë pak a shumë 1 orë kohë që të mund të largohen, ndërkohë ka dhe njoftime me altoparlant duke njoftuar njerëzit të largohen nga godina. Kështu ka funksionuar pothuajse gjithmonë. No army in the world have this procedure. We do it because we know that we deal with a place that is very inhabited by many people, and we should be very, very careful while attacking targets. Asnjë ushtri në botë nuk e ka një sistem të tillë, por ne e kemi dhe e bëjmë sepse e dim që targetojmë një vend shumë të banuar. Kështu që duhet jemi shumë të kujdesshëm për të mos shkaktuar viktima. Ndërkohë, gjatë kësaj kohe ka pasur një reagim për ju nga autoritetet e bregut perëndimor? Yes, there is a big tension in the West Bank because Hamas' initiative is to let grow the tensions within the Arabs in Israel itself and in the West Bank in order to create some havoc. So they do it for the last 2 weeks, mainly after the cancellation
of the elections in the Palestinian Authority by Abu Mazen 3 weeks ago. And this is one of their prime intentions, to cause unrest. Po, ka pasur shumë tension në bregun perëndimor, sepse iniciativa kjo nismë e Hamasit është pikërisht për të rritur tensionet në Izrael dhe në bregun perëndimor. Ata duan të krijojnë një lloj trazire, le të themi, këto 2 javët e fundit, gjë që vjen 3 javë pas anullimit të zgjedhjeve me Abu Mazen. The people in Judea and Samaria, the Palestinian Authority, have a lot to lose, because in the last 15 years, since Hamas took control of the Gaza, the economy or the per capita income in the Palestinian Authority is double than in Gaza. Në fakt, banorët e Judes dhe Samaris kanë mjaft për të humbur tashmë, sepse tashmë të ardhurat për frymë në Palestinë janë rritur 2 fish. Në Palestinë? Maybe I got. Can you please I said repeat that this? in the last 15 years, since Hamas took control of the Gaza, the Palestinian Authority, the income per capita there is double than in the Gaza. Kemi Palestinën dhe Gazën, këto 15 vitet e fundit, që kur Hamasi ka marrë kontrollin e Gazës, në Palestinë në fakt është rritur krahasuar me Gazën. Ata që jetojnë në Gazë. This is the main reason that they don't join the efforts of Hamas with a great enthusiasm. Kështu që palestinezët tashmë nuk është se i bashkohen Hamasit me ndonjë entuziazëm të madh. Pra, për ata që janë të paqartë dhe shkruan që ka një luftë mes Izraelit dhe palestinezëve, izraelitëve dhe palestinezëve, ne mund t'ju themi me 2 fjalë, çfarë lufte është duke ndodhur, mes kujt dhe kujt, kë dëmton dhe kë ndihmon kjo luftë? This is a good question, because we are not fighting now the Palestinians in Judea and Samaria. We are fighting the Hamas, terrorist organization in Gaza. Është pyetje me vend në fakt, sepse ne nuk po luftojmë kundra Palestinës. Ne po luftojmë në Jude dhe Samari, pra territori kontrolluar tashmë nga Hamasi, një organizatë terroriste. For example, Hamas doesn't recognize the right of the state of Israel to exist. Hamasi, për shembull, nuk e njeh të drejtën e shtetit të Izraelit për të ekzistuar. They have a charter, it's written in their charter, all the Jews should be eliminated, annihilated from the land of Israel. Ata kanë madje një statut ku shkruhet qartë se qifutët nuk duhet të ekzistojnë, ata duhet të eliminohen. So you cannot negotiate with somebody like this. And if he attacks you, you have to respond. Nuk mund të negociosh me njerëz të tillë. Nëse të sulmojnë, ti duhet reagosh. With the Palestinian Authority is a different story, because in the future we can have peace treaty with them because they are not committed to destroy us. Me Palestinën është tjetër histori. Ne në të ardhmen mund të kemi një marrëveshje paqeje me ta, sepse ata nuk është se janë të angazhuar për të na shkatruar. We are especially optimistic this year because some months ago we achieved diplomatic relations and peace treaties with Arab states, some of them, like United Arab Emirates, Bahrain, Morocco, Sudan, that were our enemies till a year ago. Pra, ne madje këtë vit jemi optimist, sepse kemi arritur të vendosim marrëdhënie diplomatike dhe të lidhim marrëveshje me disa shtete arabe, si Emiratet e Bashkuara Arabe, Bahreini, Maroku, Sudani, që deri para një viti, me cilët për deri para një viti kemi qenë armiq, le të themi. These countries understood that they cannot be held hostage because of the Palestinian or Hamas disputes with Israel. Këto vende arritën të kuptonin se nuk mund të mbeten peng
i qëndrimeve të Palestinës dhe Hamasit ndaj Izraelit. Pra, kjo do t'jetë edhe pjesë e planit për paqja afatgjat në rripin e Gazës. So this seems to be the plan, let's say, for a long-term peace on Gaza Strip. On Gaza, I'm not optimistic because Hamas will not accept any solution with the Palestinian Authority. Për Gazën, për rripin e Gazës nuk jam shumë optimist sepse Hamasi nuk ka për të pranuar asnjë lloj marrëveshje me autoritetet palestineze. Because the rifts between the Palestinian Authority and Hamas are huge, immense. Sepse qarjet përmes autoriteteve palestineze dhe Hamasit janë të jashtëzakonshme. A planifikon Izraeli luftë toksore tani? Land attacks If now? it's necessary, of course, it's on the table. But we feel that we can implement what is necessary so far without entering the Gaza itself. Nëse do t'jetë e nevojshme, patjetër, është një nga opsionet në tavolinë. Por ne mendojmë apo duam që t'i bëjmë të ndërhyrje pa hyrë në rripin e Gazës. Po qëndrimi ndërkombëtar për ju rreth kësaj ngjarje, ju duket mbështetës, pam që kryeministri Netanyahu falenderoi shumë vende duke nisur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të dytin ishte Shqipëria në listë. Apo ju mbështet komunitetin ndërkombëtar në këtë moment? So far, yes, because they understand that who is the attacker and who has to protect itself. Deri tani, po, ndihemi të mbështetur nga komuniteti ndërkombëtar sepse ata e kuptojnë se kush është sulmuesi dhe kush po vetë mbrohet. Many states support us, including the United States of America, of course, Germany, Czech Republic, Austria, and many others. Shumë shtete ne na mbështesin, si Shtetet e Bashkuara, Gjermania, Republika Çeke, Austria e shumë të tjerë. A i keni ndjekur protestat që janë zhvilluar këto 2 ditë të fundit në Shqipëri me thirrjet Palestina e lirë? Not really. I got some information, but I was not there. Nuk është se i kam ndjekur vërtet, i kam marrë ca informacione, por nuk kam qenë aty. Duket se në këto protesta ka pasur shumë shtetas sirian edhe turq, gjithashtu ka qenë dhe flamurit e tyre në ditën e parë protestës, më pas u zëvendësuan flamurin shqiptar. Por cila është përshtypja juaj për qëndrimin e qeverisë e popullit shqiptar dhe mandej për qëndrimin zyrtar të qeverisë shqiptare ndaj Izraelit në këto momente? Before answering about the Albanian government, I should talk about the Syrians. Para se të përgjigjem për qeverinë shqiptare, duhet flas në fakt për sirianët. They went into civil war that has no connection to Israel. Ata kanë hyrë në një luftë civile që nuk ka asnjë lloj lidhjeje me Izraelin. They destroyed their country totally. E shkatëruan totalisht vendin e vet. We opened on the Golan Heights a special hospital to treat people that were wounded in this war. Ne hapëm një spital posaçërisht për trajtimin e të lënduarve nga kjo luftë. And they preach to us what to do. You see what a kind of hypocrisy. Dhe ata na predikojnë se çfarë duhet bëjmë. E shikoni çfarë hipokrizie? We feel a lot of support in Albania. I feel it every day. I see it every day. I should say, if I can judge by my feelings and by statistics, it's 9 of 10 support us. 9 out of 10. Unë çdo ditë e ndjej dhe e shoh mbështetjen e shqiptarëve dhe po të flas me ndjenja apo me statistika, do thosha që në çdo 10 shqiptar 9 na mbështesin. Por ndërkohë në nivelin zyrtar, në nivelin e marrëdhënieve politike dhe ekonomike që Shqipëria me Izraelin ka, çfarë mund themi përtej asaj çfarë shohim tek njerëzit? Political relations are very good, of course, and I know that there were elections in Israel. We don't have a government yet. It's a caretaker. And I know that you are about to have a new government, but all in all, the political relations are very good, strong and stable. Marrëdhëniet politike do thosha janë shumë të mira mes Shqipërisë dhe Izraelit. Ne sapo kemi pasur zgjedhje në Izrael, tashmë kemi një qeveri, domethënë teknike të themi deri në ardhin e qeverisë së re dhe ju sapo patët zgjedhje do keni një qeveri së shpejti të re nga këto zgjedhje, por marrëdhëniet mes nesh do thosha që janë shumë të mira, janë stabil
Let's talk a minute about the economy. Flasim një minutë për ekonominë? Me kënaqësi. With pleasure, yes. Of course, COVID prevented us from doing many things, so ideas that were on our mind. Sigurisht që Covidi nuk na la të bënim të zbatonim shumë ide që kishim në mendje. But 5 days ago we initiated back the charter flight from Israel to Tirana. Por para 5 ditësh në fakt ne nisëm fluturimet e charterave nga Izraeli në Tiranë. Twice a week already. 2 herë në javë. We'll have many more, and by that we believe that Israeli tourists can return to Albania this year. Do të kemi edhe shumë më shpesh dhe ne shpresojmë që izraelitët mund të vinë në Shqipëri këtë vit. Most of our people are vaccinated or recovered, so for us it's no problem. Shumica e popullsisë tonë ose e ka kaluar Covidin ose është e vaksinuar, kështu që për ne s'përben asnjë problemi. This would enable businessmen to return to Albania and to see options for cooperation. Kjo do të jap mundësi biznesmenëve izraelit të vinë në Shqipëri dhe të shohin mundësi bashkëpunimi. We know exactly what we need to do, and now we'll push it forward, because now it's the time. We cannot lose time anymore. 1 year is already gone. Dhe ne dim saktësisht se çfarë duhet bërë, kështu që edhe po nxisim, po bëjmë gjitha përpjekjet për këtë, është pikërisht momenti. Nuk kemi kohë për të humbur. Iku një vit. Pra, ky do të jetë vit kur ne mund të bashkëpunojmë më shumë, duke qenë se shumë kush që na njeh mendojnë që jemi popujt e ngjashëm. There are many similarities, of course. To begin with, we are both small nation with a very small state, with a very rich history. But I think the fundamental pillar in our relations is the wonderful, very unique attitude of the Albanian people to the Jews during the Second World War. This is a story that should be told all over the world. Many people don't know about it, and when they are told about it, they are shocked for the good. Po, është e vërtet kemi shumë ngjashmëri, e para jemi të dy kombe të vegjël, kemi shtete të vegjël, por kemi histori të pasur dhe ajo shtylla themelore, le të themi, e mrekullueshme është qëndrimi i mrekullueshëm, qëndrimi unik në fakt i shqiptarëve ndaj izraelitëve në luftën e dytë botërore. Është një histori që shumë njerëz nuk e dinë në botë dhe kur a tregon habiten, shokohen madje. Dhe është një histori që duhet treguar për këtë arsye në gjithë botën. We say that it is very easy to be friends on a cocktail party, but it's more difficult to be friends on dire, tough days. Ne kemi një shprehje që thotë është kollaj ta kesh tjetrin mik kur ha e pi, si më thënë, në një dark kokteili, fest kokteili. E vështirë është kur je në ditët e tua më të këqija. Ne ishim miq në kohra të vështira. Dhe ju na e njohët, na e ditët këtë fakt. Kjo na bëri shumë të vëmendshëm më pas. Look, not only that we recognize, we finished this year a translation of educational booklets that are taught in the Israeli education system about the salvation of the Jews of Albania. Jo vetëm që e kemi njohur, por ne këtë vit kemi mbaruar së përkthyeri disa libër të vegjël, të themi, që do të përdoren në ciklin arsimor të fëmijëve në Izrael për të treguar se si ne jemi shpëtuar gjatë luftës nga shqiptarët. In order to instigate it or to instill it into your education curriculum. Duhem domethënë që t'ua mëkojmë fëmijëve që në sistemin shkollor. Because what we see here is very strange. We see people. There are two types when we talk about the salvation of the Jews. One type of people will say, it's nothing. This is what we ought to do, we did it. It's instinct. Yeah. We don't control it. And the other type says, we don't know about it. Why we don't know? Because after the Second World War, we didn't have diplomatic relations. People here were afraid to talk about certain topics, and this was one of them. Në fakt, doja ta thosha, është më e çuditshme çfarë shohim në Shqipëri. Ka dy lloje njerëzish. Janë ata të parët që thonë, po, s'kemi bërë gjë të madhe,
duhet ta bëni do ta bëni me këdo, domethënë, është instinktive, nuk është se diçka një vendim që morëm. Janë dhe shqiptarët e tjerë pastaj që thonë, nuk e dim ne, nuk dim gjë çfarë ka ndodhur, dhe ka një arsye për këtë. Pas luftës së dytë botërore, ne nuk është se kemi pasur marrëdhënie mes dy vendeve, njerëzit nuk kanë dëgjuar, dhe ata që kanë ditur kanë pasur frikë të flasin. So we are here to fix both of them. Number one, you have to tell the people what you have done, you have to be proud of it. And number two, we have to put it into the curriculum for the young generation, because if we don't tell it, they will not know it. Kështu që duhet ta zgjidhim këtë punë me të dyja grupet. E para duhet t'ua tregojmë njerëzve dhe njerëzit të ndjen krenar për atë që kanë bërë, dhe e dyta t'ua tregojmë brezave të rinj që ata ta dinë. Zoti ambasador, unë kam qenë disa herë në Izrael për të intervistuar Amos, shkrimtarin e madh tashmë ka ndruar jetë, David Grossman, i cili është gjallë por ka humbur djalin në një luftë të Izraelit. Gjithashtu dhe shkrimtarin tonë të madh Ismail Kadare, kur ai u nderua me çmim nga presidenti Revlin në Jeruzalem. Gjithashtu kanë ftuar gazetarë izraelit në Berat kryesisht për të njohur historinë nëpërmjet muzeut Solomon. Kjo do doja të ishte e dyanshme, do doja që gazetarët në Izrael të mund ta tregonin Shqipërinë, sepse për te çfarë mund të thuhet në libra, gazetarët japin një dorë të mirë njohje të përbashkët dhe dyanshme. I think they do it, but to begin with, I think it's a job of your embassy in Israel, and they do it quite fine. Of course, they put more attention these days on journalists that deal with tourism, with economics, etc., but not only. Unë mendoj që gazetarët izraelit e bëjnë këtë punë, domethënë e tregojnë Shqipërinë, por kjo që për ta filluar është pikë së pari një punë e ambasadës shqiptare, e cila e bën këtë punë dhe e bën mirë, por këto ditë kuptohet që vëmendja e tyre është më tepër drejt çështjeve të tjera, këtyre aktualeve, ekonomisë e tjera. I believe that if we manage to bring more and more Israelis at the very beginning as tourists to Albania, then it will happen by itself, because the people of Israel would have and already have great interest in your country. Unë mendoj se duke sjell shumë izraelit në Shqipëri, kjo do të ndodhë vetvetiu, dhe në fakt izraelitët janë goxha të interesuar për vendin tuaj. E vërtet, i takon në fakt ambasadës së Shqipërisë zotit Bardhi për të bërë më shumë për njohjen, gjë që ai e ka bërë. Mua më ka ndihmuar personalisht ai për të komunikuar me Izraelin, dhe unë komunikova me të këto ditë, ndërsa ambasada shqiptare në Tel Aviv ishte duke u goditur në afërsitë të saj nga raketat e Hamasit. Ambassador Bardil is doing a great job, and of course they were under attack because one of the missiles landed in Ramat Gan, which is not far from your embassy in Tel Aviv, but we shall overcome it, and we will continue our efforts. And I think Ambassador Bardil feels very welcome in Israel. And in Israel you can be very proud to say that you are Albanian. Po, ambasadori Bardhi po bën vërtet një punë shumë të mirë, po është vërtet në fakt një raketë ra në Ramat Gan, që është një vend shumë afër ambasadës shqiptare, por besojmë do në Tel Aviv, besojmë do ta kapërcejnë këtë. Ambasador Bardhi besojmë ndihet shumë i mirëpritur në Izrael, dhe në fakt të thuash jam shqiptar në Izrael, mund ta thuash me shumë krenari. Po, unë e kam provuar. Yes, I tried that. I experienced that. Okay. Megjithatë, ju e kaluat pyetjen, me lejen tua dua të rikthehem për t'u thënë atyre njerëzve që protestojnë, nëse ka mes tyre edhe shqiptar, jo vetëm sirian, për t'u thënë atyre që raketat e Hamasit po qëllojnë edhe drejt ambasadës shqiptare, po qëllojnë janë raketat e Hamasit. Lufta po bëhet mes Hamasit dhe Izraelit dhe jo mes Palestinës dhe Izraelit. Nëse ju mund t'ia thoni këto njerëzve që protestojnë në Tiranë për të kërkuar Palestinën e lirë. Yes, it is very true. To begin with, Hamas missiles already killed Arabs some days ago near the city of Lod. Father and daughter were killed. Out of the 8 people that I told you that were killed, 2 are Arabs that were killed by missiles of Hamas. Po, raketat e Hamasit po na godasin, në fakt janë 8 persona, 8 të vrarë, po e rikonfirmoj dhe unë se nuk isha e sigurt më herët. Pra, ndër të cilët ishte një atë e birë që u vran në qytetin e Lod. And if you remember, the first day they launched the rockets, they launched them at Jerusalem.
Nëse e mbani mend, ditën e parë që hodhën raketat ishte në Jeruzalem. So this how insane you should be in order to attack the cities that you worship. Sa i çmendur duhet jesh të atakosh qytetin që ti adhuron. So this is the reason that I told you before that I don't see any solution right now with these people because their ideology is beyond any logics. Prandaj dhe u thash më herët që nuk shoh asnjë lloj zgjidhjeje me këta njerëz. Ideologjia e tyre e tejkalon logjikën. With the Palestinian Authority we negotiate, not right now but in the past, and we will continue to negotiate. It might take us 10 years, it might take us 20 years, but at the end of the day we'll have peace with them. With Hamas, I don't see the solution in the near future. Me Palestinën nga ana tjetër ne kemi negociuar, nuk po negociojmë këto ditë, por do të vazhdojmë të negociojmë. Edhe nëse do na duhet 10 vjet, 20 vjet, dikur do të kemi një marrëveshje paqeje. Me Hamasin është e pamundur të negociosh. Duke rikthyer edhe një rast në fotografisë së famshme të AFP-s të raketave, pra raketat e Hamasit që priteshin nga sistemi juaj si rufe pritës ngjante, të doja të pyesja, a ka një perspektivë bashkëpunimi ndihme, më saktë, të forcave të armatosura izraelite ndaj Shqipërisë dhe Kosovës me këshilltar dhe trajnim, duke pasur parasysh nivelin dhe mundësitë që ju keni? Oh, luckily you don't suffer from such problems, so you don't need it. But definitely Israel became, in the last 25-30 years, what we call startup nation. Startup nation means that your economy is based on technology. Atëherë, për fat të mirë, juve nuk është ju duhen këto gjëra. Izraeli ka këto 25-30 vitet e fundit që është kthyer në atë që e quajmë në anglisht startup nation, një kombë siç përdorim për startup, që do thotë është një ekonomi e bazuar tek teknologjia. It means that everything in life almost have a solution. Technological solution. Që do të thotë nga ana tjetër që gjithçka në jetë e ka një zgjidhje teknologjike. And it does miracles. Why? Because to implement it costs you less money and less time. Dhe kjo do të thotë mrekulli në fakt, sepse ke zgjidhje që të kushtojnë më pak para dhe të marrin më pak kohë. Not to talk about the fact that in some cases it revolutionizes your concept, your way of thinking. Për të mos thënë pastaj që kjo lloj mënyre të revolucionizon, si më thënë, bën një revolucion të mënyrës se si e mendon gjërat. So if you have on your mind a farmer that grows 2 hectares of corn on a flooded area, this story is over. Today we talk about greenhouses, we talk about hydroponics, we talk about vertical agriculture, we talk about drones support of agriculture, very, very modern agriculture that can make any farmer here rich and proud, or I should say proud and rich. Kështu që sot domethënë nuk flitet më për fermer që mbjell një 2 hektar me misër në një ishkënet. Sot flasim për sera, flasim për hidrofon, flasim për bujqësi vertikale, për mbështetje me dron, për një bujqësi shumë moderne. Sot mund flasim, gjitha këto gjëra mund ta bëjë një fermer shumë të pasur dhe krenar, tamam do thosha shumë krenar dhe të pasur. Ju ndjek me shumë kënaqësi në këtë që thoni, ja, edhe ky vend ku ne jemi, kjo studio, nuk ka njerëz. Këtu s'ka njerëz mbas kamerave, gjithçka është robotike. Brenda në teknologjia është e përqendruar vetëm tek një person. Kjo na ndihmon që të kursejmë kohë dhe njerëz, dhe ndërkohë na ka bërë që ne të jemi në teknologjinë e re të televizionit në YouTube. Prandaj me sa duket do kemi nevojë edhe për këtë që të bashkëpunojmë me ju për të mësuar më shumë nga gjërat që ju i bëni. Pavarësisht se ku janë ushtri, bujqësi, ekonomi apo media. Yes, army, even if you talk about army, you talk of civilian jobs that the army has. Yeah. Like training, like emergency, like other capabilities that the army needs. Because at the end of the day, the army is at the service of the nation. Yeah.
Në fakt, edhe kur themi ushtri, nuk është më ushtria e dikurshme, po flasim për civil që kanë punë të caktuara, flasim për trajnime, flasim për reagime në raste emergjencash, flasim për kapacitete. Në fund të fundit, ushtria është një shërbim për popullin. Unë do doja që të kishim sa më shumë mundësi komunikimi, jo vetëm në kohë lufte, si kjo tani, por edhe në kohëra paqe, si që është turizmi. Kjo do të na bënte më afër, do të na zhvillonte më shumë edhe do të na mësonte se nuk ka rëndësi sa i vogël je, rëndësi ka sa i mençur je. I totally agree. Small nations should find their way in this universe. And each nation has its advantages. We are proud about our advantages, but we know that some other nations, they have best practices as well. And I can give many, many examples. So in our case, 100 years ago, 70 years ago, 80 years ago, we didn't have a state, and our people were not soldiers at all. We were exiled, and we were people of the book. And we were not farmers as well. But when we arrived back to the land, to the state of Israel, we understood that we have to change our diskette. And if we don't do it, we will not survive. Atëherë, po, ne jemi kombe të vogla dhe kombet e vegjël duhet të gjejnë rrugën e tyre në univers. Të jesh një komb i vogël ke avantazhe dhe disavantazhe. Ne kemi ato avantazhet tona për cilat jemi krenar, por ka edhe kombe të tjerë të vegjël që kanë ca praktika të mira dhe unë mund t'i jap plot shembuj. Ne vet para 70, 80, 100 viteve nuk kishim asnjë shtet. Ne nuk kishim ushtar, ne ishim në mërgim, ne nuk ishim një popull siç është çdo popull, ne ishim popull librash. Nuk kishim fermer dhe ja ku jemi sot në tokën e Izraelit. Ndërsa unë dua ta mbyll me tokën e Kosovës, të cilën ju e njohët. Ju e njohët së fundmi Kosovën, edhe me sa duket Kosova gjithashtu çoi ambasadën në Jeruzalem dhe para 2 ditësh Kosova në këtë moment u bashkua me ju dhe të drejtën tuaj për t'u vetë mbrojtur. Pra nuk ka lidhje çfarë a je një vend me shumicë muslimane apo jo, në këtë bashkëpunim dhe të mendim të ngjashëm, si kundër ndodhi mes jush edhe shqiptarëve të Kosovës. We appreciate very much the Kosovar support and the opening of the embassy in Jerusalem. And now our people should work on the relations, strengthening the relations with Kosovo, because Kosovo, again, is a very, very small country like ours, and there are many things that we should do together, and we'll do it. Ne në fakt me qëra fjala e vlerësojmë shumë mbështetjen e Kosovës dhe faktin që ajo hapi një ambasadë në Izrael, tashmë u mbetet njerëzve tanë të vazhdojnë të forcojnë marrëdhëniet mes dy vendeve. Edhe Kosova është një vend i vogël nga ana tjetër. U shtofshin marrëdhëniet produktive mes shqiptarëve dhe izraelitëve. Dhe bëfshim këtë botë një botë me më tepër paqe dhe më tepër mundësi zhvillimi edhe kënaqësie njerëzore. Yes, for us it's extremely important because since the state of Israel was established and even before, we suffered a lot from war and terrorism and calamities. But we look forward in a positive way because years back we didn't have peace treaty with Arab countries like Egypt, like Jordan and others, and now we have. Years back, our country was small and fragile, and now is not. And, maybe more important, many, many states, even states that are not great friends of Israel, they understand that there are things that we can and we should do together, because life is more important sometimes than ideologies. Në fakt,
Për ne është shumë e rëndësishme, sidomos duke pas parasysh që jemi një shtet i ri tashmë, që kemi vuajtur nga shumë luftra, terrorizmi, nga fatkeqësi të ndryshme. Nuk e mendonin për shembull se mund të kishim marrëveshje e paqe me vendet si Egjipti, Jordania. Vite më parë ne kemi qenë të vegjël, nuk kemi më aq të vegjël dhe aq të brisht, le të themi, si shtet. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme për ne është edhe vendet të tjera që nuk janë domosdoshmërisht miqt e Izraelit, e kuptojnë që ka plot gjëra që ne mund të bëjmë bashk, sepse në fundit jeta është më e rëndësishme se sa ideologjia. Jeta është më e rëndësishme se ideologjia. Me këtë po e mbyll të intervistë duke falenderuar. Faleminderit ambasadori Gendler që ishit në studion e Shqip në DritareTv. Kënaqësi. It's my pleasure. Thank you very much. Ishim me ambasadorin e Izraelit në Shqipëri, zotin Noal Gal Gendler. Kënaqësi që e kishim në këtë intervistë për të shpjeguar më shumë anën e tij të ngjarjes për sa i përket çfarë po ndodh në rripin e Gazës. Do të flasim përsëri në gjithë edicionet tona për situatën. Është një situatë që prek gjithkënd dhe është në media ndërkombëtare. Ne jemi pjesë e saj. Ju rikujtojmë takimin e ardhshëm ditën e njëjtë, ndërsa të martën në Shqip me Dritan Hila.